Blokadat, bojkotet nuk janë kategori përparimit të demokracisë. Demokracia avancohet në debatet, demokracia avancohet në kompromise, dhe mendoj që ne jemi shtet që kemi avancuar në këto vlera, dhe nuk mendoj që bojkoti dhe blokadat në shërbin për të ecur përpara. O kuhu spomeni kod Vostupçane, sa ka fushte da ne prasham, zoshto ne se potrudiste toa da vide zakonski? U mendoj që, ju vetëm që mendoj, por mund të bani çdo çasje në organet kompetente, në komunën e Slupçanit, gjithçka është në komunën e Likovës, gjithçka është në procedura të rregullta, gjithçka është konform standardeve dhe ligjeve të vendit. Имаше изјави од надлежни лица дека не е поминато ни собраниските комисии, не е во согласно со законот за споменици. Гјешка ош респектуар конформ лиѓеве, вендоре. Тот да нука азжа, че ош јашт стандардеве дле јашт лиѓеве. Mendoj që takimet asgjë të keqe nuk ka që të bëhen, por jo me kushëzime, jo me imponime, po për temat të caktuara, temat të rëndësishme, që kanë të bëjnë me përparimin e politikave të vendit, mund edhe të bëhen. Në këtë situatë, do doja të theksoja që është shumë rëndësi që të ketë takime, konsulta, se si të mbyllet çështja kontesti me Bullgarinë, që është një kontest që një nga pengon drejt avancimit dhe qeljes e negociatave me bashkimin Europian, dhe sigurisht që nga duhet një konsenzus etnik dhe politik në vend, sepse kapërcimi dhe zidhja e këti problemi forcon paqen, stabilitetin, sigurin dhe relaksimin e raporteve mes fqinve. Jo një herë e kam thonë, paqa, stabiliteti, siguria, mrenda një vendi, më varet edhe nga raportet që ndërton me fqinjet, sepse e keqja në radhë të parë të vjen nga fqinjit. Kështu që e mora si shembul që për këtë situatë dhe mund të ketë debat, mund të ketë takime, por jo edhe për blokada, sepse blokadat dhe bojkotet vetë që paraqesin penges për zhvillimin e proceseve të matutishme të vendit. Ahmeti, cilë është plani B nëse edhe në qështën të shtë të marim në datës të rëvatë? Tani unë nuk jam i kampit të skeptik, vetë unë shpresoj që kjo qështje të marë epilog dhe të zidhet si kontest, ka mjaftë aktivitetet të dendura, si nga miqë tanë, lehtësus tanë ndërkombëtarë, po gjithashtu edhe urat e komunikimit në mes të dy shteteve janë funksionale, kështu që presë që epilogu të jetë pozitiv. Ka kishë përdorë njëtë të institucionit, në dokument që ka nëzjerë vetë Ministria e Kulturës. Në anë atjetët, Zotë Tolej, në më thëmë, njëndë nuk asë një përgjësi, asë për institucionit, për kase, asë për kërkujt në e Zotë Tolej,
aq më keq kur zoti Tola edhe referohet si miku, domethënë në portretet sociale si miku juaj i ngushtë, këndon për ju, por edhe u thirret thirrjeve tuaja, kush punon edhe mund të gabojë? A lejohen gabimet mjeteve dhe keq përdorimeve financiare? Tani për mua këndojnë shumë. Dhe unë kam shumë miq. Por ligji duhet të vlejë për të gjithë. Edhe për miqt, edhe për kundështarët. Nëse ka argumenta se dikush keq përdor besimin, keq përdor funksionin, më thotë, ligji duhet të veprojë mbi të gjithë, pa dallim se kush është. Dokumentet janë kërta publike dhe mirë. Ju, detyra ju është të ndiqni çdo parregullsi dhe kisha apelu, si gjithmonë që apeluj, të jemi në partneritet të përhershëm për të luftuar të keqen, sepse vetëm kështu mund të qojmë shoqërinë, po edhe mund t'i forcojmë çështjet brenda vendit.